Partia Demokratike premton radikalizimin e qëndrimit të saj për çështjet e zgjedhjeve në bashkinë e Korçës. Ky qëndrim i opozitës ka nisur që me kërkesën e kreut të grupit parlamentar Demokrat Edi Paloka për ta shndruar seancën e nesërme plenare në një diskutim me spalve vetëm për çështjen e Korçës, por kjo kërkesë është hedhur poshtë nga kreu i grupit socialist Gramoz Ruçi. Duke pas parasysh ngjarjen e jashtëzakonshme që ndodhi në Korçë dhe u konfirmua nëpërmjet mediave, kërkuam që nesër seanca parlamentare të përqendrohej në një debat midis palëve lidhur me këtë ngjarje dhe parlamenti të merrte një pozicion të qartë pra lidhur me faktet që janë denoncuar. Kreu i grupit parlamentar demokrat deklaron se qëndrimi i opozitës do të ashpërsohet në vazhdimsi, pasi sipas tij askush nuk mund të vjedh vota dhe të kaloj pa pasoja. Qëndrimi ynë në vazhdimsi do të bëhet gjithnjë më jashtë, absolutisht ne nuk do të lejojmë që dikush të mendoj se mund të vjedhi, mund të blej vota dhe mos ketë asnjë pasoj. Pas zgjedhjeve për kreun e bashkisë së Korçës, ku kandidati socialist fitoi me një diferencë me mbi 10.000 vota, Partia Demokratike akuzoi socialistët për blerje të votave pas pamjeve filmike që u ofruan nga një emision investigativ. Për këtë, prokuroria ka hapur edhe çështje penale pas denoncimit të Partisë Demokratike.